Tá de palestra, Pitch. Tirica con mascana, Homéria, Pengamere. Sallallahu alaihi wasallam. Tirica chin matrim. Abeyamere, Homéria. Hã? Pomendônia. Pengamere, sallallahu alaihi wasallam. Tá Abu Bakr. Soraka, Malik ibn Soraka. Na vinte por mas, dista por fora por mas, Pengamere, na Allah, Tarun. Aya sectante kuk. Ta që tutë ka amikun. Me gjitha ta kur dullë prej meke, e Ameri Allah t'i mërë se bejbë t'u mshenë shpel, o Ameri dullë publikisht dhe tha, kushe ka kushko qev, që i kruja ti t'i jese vej, t'i jese në në vetë pa qalë, t'i jese në fmi tjetima, në esër, inshallah për Medine të ndale për para. E, Omer, Omer. Apo, na, Omer. Ebu Bekri? Ebu Bekri, akorë. I but, kanë kër e kanë lënë në ferë, kër se kanë dhënë se qatin, tha Omeri, thush në jabë a Bekër, jabë a Bekër, nale Usamën, Usamën me pojë poshtrinë, ta në qkojë në tiloj e thtoj e romakët, kejtë shatrat e arabëve pa të më praktis ferë, dhe disa se ipshin se qatin, tha Abu Bekri pasha Allahun, ata që e falin namazin, së ma japin një edhë, apo një litar, që a ka dhonë për jamerit Allahot, kam i luftu, atër e nale Usamën, se gjendja kritike, për çka këtë me vdekin e për jamerit Allahot, praktizet fe, dhe jo, jo, Abu Bekri penal, atë që e ka njës për jamerit, ja Usamën me kësire punën tonë e vazhdo, Abu Bekri drejton këta punë, Omeri thënë dhe ja, Abu Bekër, mbaj namaz, besh vakt namaz lijan, dhe vallaj, se japin se qatin, por në vëtë shpata dhe nuk i më shirojmë. Tha atë shumë, Ebu Bekri ishte i vendos, dhe njësa kuptova se është hak. Pra da erë masa pëllaj Mesudi dhe Allah të më shirojmë tja Ebu Bekri. E, na kujtojnë shmi se vëtë shme namaz shkojmë gjennet. Ebu Bekri na i qeli si, dhe na kuptojnë, se ze qati është alifti asansori namazin. Ska që net dhe pa dhonë ze qati. Këta ku në guptojnë, tha Ebu Bekri. He, mara, Abdullah me lartë të nadë, në thojnë me keli me shahade dhe kur mus me inë qami, shkonë që në të vinë që bani që limën. E, tha, jo vish me namaz, që në, pa të qatë, dërse në shka, thua shahadetin njerë dhe, luftoj musliman që ishtë dush, kur në qami, bali jotë mos preken të pi. Sa me rëndësi, vino gjallarë, në gjeshin me shnjadet, me shadet dërvishave edhe qojnë qenet.